Vetëm u ndërpre dhënja e këti urdi, se për policinë sërse përpysin shumë, por thjesht ideja që ishën dhe tre qunat të rinë e qeli me Riona Libeng. Ma i gjinoj ku arrinë ata, 5 kg të 4, me dronë, dhe a hidin drejtërisë Elbasani që të vrisin e Riona Libeng. Dhe e në këtë pikë arrinë ata. Okej, Romano, e kemi folur, e kemi diskutuar shpesh në këtë studio, kush i dekonspiron aksionet, kush i rrjedh këtë informacionet edhe për dosjet që dalin në media, që i kemi quajtur problematike, kush i dekonspiron? Policia? Këtë nuk e di. Nga spaku? Kjo është pyetje një milion dollarshe. Po ta kishin ditur për para, do ta dinte spaku, do ta dinte policia. Ajo që më bën çudi se, mendoj që profesori ishte shterus, Lidona gjithashtu, kolegu, i thanë shumë mirë gjërat. Ajo që mua më bënë qudi dhe më vjenë shumë habitëshëm, është situata që disa oficerë të lartë të policisë shtetit kandidojnë, apo është përhapur informacioni që kanë kandiduar për drejtues të drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit, dhe me njëherë ka veprime kundrejt tyre. Mua më duket si kur institucionet po ndërhyn në këtë garë. Ashtu nuk e di. Kush po ndërhyn në këtë garë? Ashtu nuk e di se kush po ndërhyn, për nga ajo që shikojmë dhe që dëgjojmë nga media, i bie që është spaku. Spaku kërkon që të ndërhyjë në garë. Nuk e bën në mënyrë direkte në format ligjore, e bën në mënyrë indirekte. Pra ti informacionin e doli nga spaku, zotë Romano. Pra ti po e dyshime që këtë informacioni s'po... Po flasë për informacionin, se unë nuk e di se ka ka dalë informacioni. Sot informacioni për dekonspirim të operacionit dhe për kontrolët e celularve nuk ka dalë nga spaku. Nga ka dalë, Lidona? Nga mendon? Lidona... Unë kam rezervat e mija që ka dalë nga këta që përplase me njëri tjetërin. Lidona... Bandat, apo vetë kandidatët? Policia. Policia. Unë i referojmë atyre që dëgjojnë në media. Unë nuk kam informacioni, nuk kam burime informacioni, as nga spaku, as nga policia. Do të thënë, mundësia ime për të patur këtë lloj informacioni është... Keni informacion nga dosjet si avokat që jeni, dini shumë. Është jashtëzakonisht shumë e... Dini shumë, zotë Romano. Shumë e ngushtë. Për mos thënë që është minimale fare. Zotë Romano, dini shumë se keni informacion, qoftë nga materiale që keni, po qoftë edhe nga persona që mbroni. Informacioni që merr avokati nga dosjet është për ato çështje ku përfaqëson. Nuk merr dot nga dosjet e tjera që nuk i disponon. Zoti Romano, keni dhe ju kontaktet tuaja siç i kemi dhe ne tona, diskutimet përditshme në kafet e spakut, nuk flasim besoj për yjet dhe për hënën. Për dosjet kryesore të spakut flasim. Po pa diskutim flasim edhe për momente të ndryshme ligjore. Kështu që nuk është e thënë që ne duhet të flasim për atë që mendoni juve apo ne të flasim për atë që ose ju të flisni për atë që mendojmë neve. Kështu që ta lëm këtë. Ne të merremi me faktet, dhe nga njëherë faktet janë shumë kokëfort, thot populli. Kështu që unë në këtë lloj forme e shikoj që publikimi apo reklamimi i kësaj situate nga ana e medias në për ndërhyrje ose le të themi për telefonin që i është marrë ose sekuestruar apo kthyer drejtorit të policisë së Elbasanit, qarkut Elbasan, për mua konsiderohet, ky është opinioni im. Kjo nuk do të thotë që është fakt. Po, si konsiderohet për ty? Për mua konsiderohet si një rrethan që struktura e posaçme kërkon të ndërhyjë në garën për drejtues të policisë së shtetit. Kjo gjë ka ndodhur para një muaji. Po tash më lërë të flasim në atë kohë, nuk ishte fare në listë. Nuk do ta japim mendimin ne. Po pra, po si mund të japësh një mendim dhe të flasësh për një gjë një muaj gjysmë më vonë, se këtu fillon problemi. Po më të mora vesh këtë gjë. Po pra, ti ke marrë vesh sot dhe ne po flasim për këtë tonë. Si zoti Hoxha, si profesor Bra, më duhet të kemi një pyetje. Pse doli pikërisht sot një gjë që dihet para një muaji gjysmë? A do të më imponosh mendimin tani? Jo, nuk dua të të imponoj mendimin, se dua të të tregoj një tjetër se si e shikoj. Të tregoj një tjetër medalje. Po më nuk e dua atë medalje më. Nuk e dua, nuk e dua atë medalje. Po patjetër më. Errësirën tënde do ta. Errësirën time. Aty lëre shtrimin e errësirën time. Se errësira juaj, drita juaj na ka iluminuar faktikisht. Mirë, shpeshherë po. Kështu që pa diskutim. Kështu kur i referoni fakteve që lexoni nga dosjet edhe pastaj dalin që janë ndryshe komplet, mbasi gjykohen këto dosjet e famshme. Ne do të mos shkosa citojmë dosjet në rregull zotë Romano. Pa diskutim edhe unë ato që ju dëgjoj juve, atë citoj dhe unë. Po çfarë ke? Po tash mos ndërprerim unë tash se është. Po shkel totalisht etikën.
Nuk të ndërpreu, të bëri një ndërhyrje se debat është kjo. Po diskutime, nuk jemi pjesë debati, se unë nuk po debatoj, unë po jap një opinion tim. Mendoj ajo po kundërshton opinionin tënd, se ti po thua që e ka bërë. Po të marrë fjalën, të përfundoj unë e pastaj të marrë fjalën pa diskutim. Dakor, dakor, të mbarosh dhe ta marrësh fjalën. Dakor, po diskutim. Unë mendimin e Glidonës e respektoj goxha, pa diskutim, por duke qenë se duhet ta mbaroj logjikën time dhe Glidona të presi. Mirë, ka fundoje logjikën. Pra ti ndërprerë fare tash. Po jeta kujtoi unë. Ti ishe tek momenti ku po thoje që e ka bërë spak sepse do që ti eliminoj disa elemente. Unë shikoj që po ndërhyj në gar. Unë shikoj që po ndërhyj në gar. Sa organizate nuk e pëlqen. Do të thonë, unë këtë lloj, në këtë lloj prizmi e shikoj. Do të thonë që mund të bëhej kryerja e telefonit, por mund mos bëhej reklam. Mund mos i bëhej marketing kësaj gjëje. Pra të pritej që të përfundonte gara më pas. Ne tash e dim shumë mirë se spaku ankohet për sa i përket pjesës së. Atëri bie Romano, më fal, atëri bie. Jo, se nuk se po të ndërpres dhe unë vetëm për të kuptuar një gjë. Jo vetëm një herë, po disa herë, domethënë është përsëritur nga drejtuesi i prokurorisë posaçme dhe me drejt ka, se nuk është po themi se nuk ka drejt që ka policinë organizuar bashkëpunon ose me policinë e shtetit dhe ne na dekonspirojnë aksionet. Sigurisht bashkëpunojnë me krimin organizuar.